Mirëmbrëma të dashur shikues, është natë të takohemi edhe këtë dielën mbrëmjes, ku siç do herë tjetër, pra ju përcjellim me tema të ndryshme të shëndetësisë dhe me intervista në studio. Së pari po fillojmë me një temë mjaft të rëndësishme, e cila është kirurgjia e bypassit koronar apo bypassive në zemër. Pra do zhvillojmë një intervistë me kardiokirurgun e Spitalit Amerikan, doktor Kushtrim Shalën. Doktor, mirë se keni ardhur. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Ne kemi parë që është bërë mjaft e shpesht bllokuan pra arteriet, ke tromboza dhe sëmundje koronare të ndryshme të zemrës. Mirë, po a mund të flasim pak se çka është sëmundja e arterieve koronare apo damarve në zemër? Po. Sëmundja e arterieve koronare është pjesë e një sëmundje sistemike që ne e quajmë ateroskleroz, e cila prek jo vetëm arteriet koronare apo arteriet që furnizojnë muskulin e zemrës me gjak, por edhe hen tjera të gjakut në të gjithë trupin, duke përfshi hen të gjakut të qafës, apo arteriet karotide që i thami ne, dhe hen tjera periferike dhe pashtu edhe aortën. Si vije deri të zhvillimi aterosklerozës, është, janë disa faktor kryesor që mund t'i përmendim tani, është tensioni i lartë i gjakut, apo hipertensioni, diabeti me lit, apo diabeti sheqerit që ne e njohim në popull, niveli i lartë i yndyrnave në gjak, po ashtu një ngarkesë gjenetike që mund t'a ketë personi, si dhe disa smundje inflamatore të enve gjakut, po ashtu mund të shkaktojnë probleme në arteriet koronare. Trajtimi i arterieve koronare, mas pari, më falni se deshta, të them si manifestohet kjo. Okay. Si smundje arterieve koronare manifestohet me disa simptome tipike, që janë dhimbja e gjoksit dhe frymëzënia apo gulqimi që pacientët shfaqin fillimisht gjatë aktivitetit fizik, kur ngushtimet nuk janë shumë kritike, e dikur edhe në një stad avancuar të smundjes edhe në qetësi, po ashtu nëse arteria koronare cila do mbyllet tërsisht, atër vije dhe të ajo që ne e quajmë infarkt, i miokardit apo i muskulit zemrës, ku një region i caktuar i muskulit zemrës i cili furnizohet me gjak nga ajo arterie që është mbyll, pson, do më thonë, infarkt apo iskemi në terma mjekësor, dhe mund të shkaktoj edhe, përveç simptomave tjera, shkaktoj edhe vdekjet të menjëhershme nëse është mbyll një arterie kryesore, që furnizon një pjesë të madhe të zemrës me gjak. Ndërkaq, kjo blokimi bëhet dhe shkakton pamjaftueshmërim oksigjen, apo jo, në zemrë, pastaj kjo dërgon tek to pasoja. Mirë, po si e trajtoni më tutje, cilat janë ato modalitetet e trajtimit? Po, ekzistojnë tri format të trajtimit të kësaj smundje. Në stadet më të lehta, do më thonë, trajtimi është me barna, medikamentozë, tentohet të ullet nivelli i ndyrës në gjak, tentohet të ullet tensioni arterial, po ashtu të menagjohet diabeti, si dhe përdorën barna antiagregusit e mine, barna që të hollojnë gjakun në gjuhë populore, dhe prevenojnë eventet e tila të mbylljes arterjeve. Në stadet më të avancuara, kur ngushtimi i arterieve është ne i themi signifikant, është më i avancuar, atër pacientit kuptohet, i nështrohet spari testeve diagnostikuse, kemi stres teste dhe testet që është invaziv, që është koronarografia. Në këto raste, është modaliteti dytë që mund të bëhet balonimi apo stentimi i arterieve koronare. Balonimi bëhet me një kateteri, futemi në arterin koronare, ku fryhet ai baloni dhe e zëron enën e gjakut. Baloni mund të jetë i veshur me barna të caktume,
të cilat sigurojnë vijushmëri të kalimit gjakut në atë region të ngushtuar. Por shpesher duhet vendoset stendi, sidomos në raste akute, i cili është një gyp metalik në formë rjeti që vendoset në regionin e ngushtuar të arterisë së gjakut të zemrës dhe e mban të hapur atë region. Ajo që ne kemi për temë sot është opcioni i tretë i trajtimit, e që unë mendoj që është më efikasi dhe më i miri, është bypassi koronar, është formë e revaskularizimit, i themi ne, revaskularizim që do të i krijojmë vaza të reja për atë region të zemrës që po vun nga furnizimi jo i mjaftueshëm me gjak, e kjo bëhet me bypass koronar apo me marrje të enëve të gjakut nga regionet tjera të trupit dhe vendosjen e tyre përtej pengesës ku është ngushtu damari në vetë zemër. Duke i dhënë zemrës... Do me thënë kjo është procedura, po, se si bëhet, duke i marrë pra, dhe... Po, merën enë të gjakut nga pjesë të ndryshme të trupit të pacientit. Në vazhdim do të flasim ku, qysh dhe... Po. Desha të flas pak edhe për kozgjatja në këti intervenime. Ju treguat paka shumë se si bëhet mirë, po sa zgjatë dhe sa është efikas? Bypassi koronar është operacion mjafti sigurt, është ndër operacionet që kryen më shpeshtin në botë sot, me qenë se smundja arterive koronare është një smundje mjafte shpesht, dhe po ashtu për nga shkaku i vdekshmërisë në botë është numër një që prek mbi 30% të popullsisë botënore. Pa. Ne bypassin koronar e bëjmë rutinë, do thonë vazhdimisht është operacioni më i shpesht që kryhet në kardiokirurgji dhe ka një siguri mjaft lartë, një rrezik të ulët, mund të them diku 1%, por mund këtu pastaj shtohen edhe komorbiditetet nëse i ka pacienti. Sa zgjat një procedurë bypassit koronar varet nga disa faktorë, varet nga numri i enëve të gjakut që do t'i bypassojmë, sa bypassit do t'i bëjmë. Mund kryesisht shkon prej 1 deri në 6 bypasse. Mesatarja është 3-4 bypasse dhe edhe varësisht prej kësaj dallon kozgjatja e operacionit. Shpeshherë te pacientët me funksion të tullë të zemrës, si pasojë e vetë kësaj smundje iskemike të zemrës, mund kemi nevojë edhe për riparim të valvulave ndryshme, për shembull valvulës mitrale, dhe në këto raste gjatësia e operacionit po ashtu rritet. Kryesisht një operacion bypass zgjat 3 deri në 6 orë. Varësisht prej dallon edhe nga struktura e gjakut, shpeshherë enët e gjakut janë totalisht mbyllura dhe ne detyrohemi të bëjmë pastrimin e enës gjakut që ne e quajmë endarterektomi, ku ai pllaka aterosklerotike që formohet aty, ai yndyra që formohet aty duhet hiqet komplet, të pastrohet dhe mbi të vendoset apo të çepet bypassi me arterien apo venin e re që ne e marrim nga pjesë tjera. Por minimalja e kozgjatjes që ka 3 orë. Ashtu. Paka shumë. Mesatarisht. Ju thatë që i rekomandoni më shumë se sa stentimin, apo është metodë më efikase, do me thënë shpesher pacientët gjendën para kësaj dileme, se a është më mirë të vendosin stenta, apo të kryhen bypassin. Por, cila mendoni që është? Ekzistojnë indikacione që janë vendosë nga shoqatat profesionale të kardiologjisë dhe të kardiokirurgjisë, e cilat ne i respektojmë. Në rastet kur stenoza apo ngushtimi, ne e quajmë stenozë në gjuhën mjekësore, ka prek arterien kryesore të majtë, që ne i themi left main coronary artery, atëre indikohet bypassi koronar. Po ashtu, nëse është prej arteria që ne quajmë LAD, arteria e majtë zbritëse, atëre bypassi koronar është zgjidhje e parë. Po ashtu, nëse kemi smundje të shumë fisht të arterive koronare, pra janë prej shumë e në gjakot, smundja është difuze,
që ndodhë shpesher të diabetikt, të pacientët me diabet, rekomandohet bypassi koronar. Te pacientët cilët janë stentu në të kaluarën, apo është bërë balonimi i arterieve koronare, mirë po ka qeni pas sukseshëm, ose edhe pas stentimit, pacientit i është mbyllur për sëri arteria, apo damari në gjuhën populore, atëre prap opcioni i vetëm betet bypassi. Po ashtu, te pacientët cilët kanë smundje valvulare të zemrës, ata me qenë se do t'i nështruen një operacioni për zëvendësim ose riparim qoftë valvules mitrale, trikuspidale apo aortale, edhe te këta pacient rekomandohet që me të njëjtën procedur të bëhet edhe bypassimi i ndonjë ene gjaku eventuale që ka probleme apo ngushtime. Te arteriet të cilat janë mbyllë tërsisht, pra është mbyllë komplet arteria, dhe hapja e arterjes koronare ka qene pa mundur me stentim, me metoda minimali, me metoda kardiologjisë invazive, pa stentim apo balonim, atër mbetet opcion i vetëm bypassi koronar. Po ashtu të smundjet e lindura të zemrës, që cilat zbulon vonë të këtë rriturit, nëse kemi të bëj me intervenim t'il, atër bypassi shoqërus bëhet njëjtën kohë me intervenimin tjetër që është planifiku. Stentimi, sa është i mirë, i ka edhe ato disavantajet e vetë, është një trup i huj, dhe është shumë e dobishme kur vendoset, sidomos në raste akute, kur pacienti vjen në gjendje akute dhe vendoset stenti, aty për aty e hapeni në gjakut dhe shpëton jetën, pa tjetër që është i dobishëm, mirë po për organizmin, krasi me enën e gjakut që është ena e vetë organizmit, është, unë besoj që është bypassi ka për parësi. Po ashtu stendet kanë një shkallë më të shpesht të mbylljes në 6 mujt e parë, krasu me bypassin i cili në bazë studime ka një gjatësimet madhe. Pa. Ndërka që doktora, ka rrezik bypassi? Po, pa tjetër, çdo procedurë kirurgjike ka një rrezikshmëri, qoftë për komplikime, qoftë për mortalitet, apo vdekshmëri. Bypassi koronar, tash, në bazë të studimeve, rrezikshmëria është, vdekshmëria është diku 1%, mirë po, thash edhe më herët, kjo mund të rritet nëse kemi smundje shoqëruese. Nëse pacienti është përveç smundjes që ka koronare, ka ndodhë ndonjë mbyllje e arterjes koronare përveç ngushtimeve, dhe një zonë e muskulit zemrës është infarktuar apo është kapsu infarkt, atër mund ndodhë që funksioni zemrës ka rënë dhe kjo e rritë rrezikun operativ. Po ashtu, nëse kemi të bëjmë me smundje shoqëruese të arterieve tjera, qoftë të arterieve të qafës, rritet risku për që pacienti perioperativ, themi ne gjatë trajtimit operativ dhe postoperativ, mund të ketë një event cerebrovaskular në kokë që rrit mundësinë e komplikimeve. Mirë po, mendimi im është që rreziku i mos trajtimit është më i madh, është mendim jo vetëm imi, po i gjithë komunitetit mjekësor. Do të thonë, pacientët duhet patjetër të nënshtrohen trajtimit, sepse kjo smundje çdo ditë merr jetë dhe mos trajtimi është me risk më të lartë dhe me pasoja më të mëdha. Mirë, po patjetër që edhe me këto, pa tjetër që trajtimi është zgjidhja e duhur gjithnjë, pa është bypassi një zgjidhje përfundimtare dhe duhet ketë më tutje kujdes apo intervenimet të tjera për cilëse? Po, pyetje me vend, bypassi nuk është zgjidhja përfundimtare, sepse shumë pacient mendojnë që, pasi që operohen, mendojnë që tash unë kam vendos bypassit e reja dhe unë mund të ha qka të du, pi qka të du, vazhdoj të pi duhan apo veset të tjera. Pas realizimit bypassit koronar, pacientët
prap duhet kënë kujdes, duhet përmbahen rekomandimeve, të jenë të kujdeshëm në dietë, të lojnë duhanin, të kontrollojnë shtypjen e gjakut dhe gjitha rekomandimet që janë edhe në fazat më të hershme të smundjes apo në prevenimin e vetë smundjes. Smundja e aterosklerozës, thashë është smundje sistemike, ne me realizimin e bypass-eve, ne i sigurojmë furnizim me gjak asaj pjese që të muskulit zemrës që po vunë për furnizim po të mjaftushëm, mirë po smundja është prezente, ajo nuk mund të çrrenjoset prej damarve, jo veç koronar, po edhe damarve tjerë, kështu që pacientët duhet vazhdimisht të kujdesen për veten e tyre, se smundja do të jetë progresive, ajo mund të progredoj edhe për kundër asaj. Ndërkaq, ju thatë që pa tjetër që është në se cilën mënyrë të mundshme është më së miri të shkojnë dhe trajtohet ai person, sepse është diçka që ka nevojë patjetër për intervenim mjekësor. Cili do të ishte rekomandimi juaj për pacientët që kanë nevojë për ndërhyrje të tilla dhe po na ndjekin tash? Mirë, po edhe ndonjë këshill për gjithë ata që ndoshta i kanë ulën rrezikut për të pasur sëmundje koronare. Po. Spari është mirë që secili person mbi moshën 45 vjeçare të bëj check-up-e të rregullta apo kontrole të rregullta kardiologjike dhe të vlerësohet gjendja, në mënyrë që të jemi një hap përpara, ta prevenojmë smundjen, ta diagnostikojmë me kohë, të mos bëhen dëmtime të muskulit zemrës, të mos vonohemi deri në stadin kur smundja ka bo dëm, ka ul funksionin e zemrës, ka psu infarkt e tjera. Pacient thashë edhe më herët se po duhet të përsëris, duhen të kenë kujdes të përmbahen rekomandimeve. Ndërsa për pacient cilët kanë nevojë për intervenimet e tila, mund të themi që bypassi koronar është një metodë mjaftë e sigurt, kryhet të ne në mënyrë rutine, pra vazhdimisht, dhe nuk kanë pse të shqetësohen, nuk kanë pse të frigohen, duhet t'i frigohen vonesës në diagnostikim dhe trajtim, e mos t'i frigohen vetë trajtimit. Po, gjithsesi. Sidomos kur qenë ka një, them, një ndërhyrje e cila ka kaq shumë sukses në shumicën e rasteve, pra nuk konsiderohet më dha që rrezikshme. Është rrezik i vogël në krahasim me rrezikun që është nëse nuk intervenohet. Gjithsesi. Doktor, ju falenderoj shumë që ishit sonte së bashku me ne, më situam për këtë temë mjaftë rëndësishme dhe ndati informacione nga përvoja juaj tash e sa vite. Faleminderit shumë për juve, kënaqësia ishte imja. Natën e mirë. Natën e mirë. Shikues të dashur, tash po vazhdojmë me materialet e përgatitura, me që ka mbaruar afati për deklarimin e pasurisë së doktorëve, gjatë kësaj jave ne kemi realizuar një intervistë së bashku me drejtorin e Agjencisë kundër korrupsionit, i cili na ka treguar se sa doktor nuk e kanë deklaruar fare pasurinë e se cila do të jenë masat ndoshkuese për ta. Shumë doktor që punojnë në QKUK dhe spitale publike në vend janë të punësuar edhe në sektorin privat. E pasurinë fituar nga profesioni i tyre kanë qenë të obliguar ta deklarojnë në Agjencinë kundër korrupsionit. Edhe për kundër pak nacive dhe revoltës që patën, së fundmi kanë mbaruar afati për deklarim dhe vetë se po vazhdojnë procedurat ligjore. Nga më shumë se 2000 zyrtar, janë 6 doktor të cilët nuk e kanë deklaruar fare pasurin. Nga mbi 2100 mjek e profesor, i kemi vetëm 8 cilët nuk e kanë realizuar këtë detyrë brenda afatit. Fillimisht kemi nduar që është një numër më i madh, po përshka kryesisht të pozitave të shumë fishta, në fund kemi orderit e numërit prej 8.
dua ta përmend është se ka mjaft shumë mjek të cilët janë edhe profesorë universitarë, e ose ka profesorë të cilët mbajnë edhe detyra tjera, pastaj kur kemi bërë pastrimin e listave, kemi ardhur te numri i cili është kemi thotë 6 mjek të cilët nuk e kanë kryer këtë obligim ligjor dhe kemi 2 profesorë universitarë. Ne kemi kontaktuar edhe me këta profesor e mjek dhe kemi kërkuar nga ta spjegime në që se kanë ndonjë arsye i cila është objektive dhe nuk, i cila i ka penguar këta për ta deklaruar pasurinë në ku. Kemi pranuar arsytimet nga ta. Ne jemi në proces të shqyrtimit e këtyre arsytimet dhe të verifikimit të tyre. Puleshka i thot se për të gjithë këta do të ketë në shkime të përcaktuara nga ligje. Ta do të pranojnë një gjobë mandatore nga agjensia, e pastaj në qovë se kanë kry obligimin e tyre, do thot, brenda 15 ditëve nga afati fundit, atëre këta nuk do të përfundojnë edhe në prokuri, sepse hapi radhës është në qovë se nuk e kanë kry obligimin fare, atëre ne do të jemi të detyruar që t'i tërgojmë në formë të kalzimit penal në prokuri të gjithë këta persona, të cilët e kanë posë obligim deklarimin pasuris, e pastaj prokuria në masat e tyre mund t'i denoj me burg, apo burg me kusht edhe me gjobë, do të varet shumë nga prokuria, por këta në qovë se nuk kanë kry brenda fatit 15 ditor, mund të pësojnë edhe më tepër nga ona e prokurisë të gjysorit. Gjatë procesit të deklarimit të pasuris, ka pasur mjek që janë ankuar se aplikacioni ka qeni vështirë. Mirë po Buleshka i thotë se që të gjitha ta që kanë bërë thirrje në AKK, kanë marë përgjigje dhe ndim. E si pas ti, aplikacioni është mjaftueshëm i thjesht dhe efikas. Thjeshtëzimi i sistemeve nuk mund të bëhet tepër, për shkak që informatat që kërkohen nuk janë shumë të vogla, janë mjaft të gjera dhe detaje. Në qovë se mund të apërmend, për shambull, në qovë se dikush ka një prunë të palyqme, si pas i gjithë kërkohet edhe numi parcelës të asoj prunë të palyqme, dhe ne nuk e mundur të evitojmë këtë kërkes ligjore nga aplikacioni. Aplikacioni nuk është prej më të thjeshtëve që janë zhvilluar për këtë qëllim. Gjatë zhvillimit të aplikacionit kemi pasur kontakte edhe me institucionet e ngjashme, qoftë në rajon, po ashtu edhe me gjerë. E sistemet e zhvilluara nuk kemi pasur ndonjë sistem as në rajon, as me gjerë, që është më i thjeshtë se yni. Ka plot vendet, cilat i kanë shumë të komplikuara. Tash pas përfundimit të fazës së deklarimit të pasurisë, dikur në prill pritet të bëhet publikimi i listës së pasurisë së doktorëve e profesorëve që sapo përfunduan aplikimin. Të gjithë këta e kanë një afat shtesë për korrektim apo për plotësim të këtyre formularëve në qoftë se vërejnë që ka lëshime. Do të thotë ne po besojmë që rreth mesit të muajit prill ne do të arrijmë të publikojmë, sepse kemi afat një mujor dhe në fund të muajit prill, për të publikuar këta regjistra, e pastaj se cili subjekt e deklaruar duke përfshirë edhe profesorët edhe mjekët edhe të gjithë të tjerët, kanë të drejtë të kërkojnë qasje prapë në sistem dhe të bëjnë përmisime apo korektime përshimet eventuale që kanë pasur. Pas tia fatit e dytë 30 ditor, pastaj fillon një proces i joni, i ku nëzirë një list e cila duhet bëtë verifikimi i tyre, është një proces i mbyllur, dhe publiku nuk e di se kuj i verifikuat pasuria, para syje të mundësis për të ndikua në të dhana atjerë, do thot e bëjmë një formë shortit për shumicën e pozitave, dërsa propozitat më të rëndësishme është të, si kërkes ligjore që verifikimi pasurisë të bëtë pak të njëherë në 3 vite, e do të tentojmë që të arrim për gjitha pozitat, në që se mund të teknikisht arrim, që të bëtë njëherë në 3 apo 4 vite të bëtë verifikimi i pasurisë. E ai proces pastaj merë dheri në 6 muaj. Po thot, në qovë se ne e përfundojmë si proces të edhe me korektim në fund të muajt, maj, atëre nga qërshur, thot, dheri në dhëtoni, do të mund të realizojmë verifikimin e plot të numërit të pak në 30% të zyrtarëve cilët e kanë kryi këtë proces të dhe. Këtë vetë për herë të parë doktorët dhe profesorët janë obliguar me legjë që të deklarojnë pasurinë e tyre në Agjencinë kundër korrupsionit.
Një storje tjetër që kemi përgatitur gjatë kësa jave është në bashkëpunim me shefin e kardiologjisë invazive në ÇKUK, Daud Goranin, i cilin Daud detaje nga puna e tij e përditshme në këtë repart, e madje një ndër pacientët e tij, 72-vjeçari Xhavit Said, i ndau me neve rëfimin e tij për gjendjen shëndetësore që e pati. Në moshën 73 vjeçare, arriti t'i kaloj problemet që kishte në zemër. Pas pamjaftu e shmëris me oksigen, gjendje i cila po ja blokojnë të qarkullimin e gjakut, pas vendosjes së stentave Xhavit Saidi është më mirë. Ai u nënshtrua kësaj ndërhyrjeje në kardiologjinë invazive në ÇKUK. Në kam 73 vjet. Që 3 vjet mi ka stendat, mi ka si doktor Dauti. Kom pas gjendje në rond. Me gjitha ta ka reziku më ka shti stendat mi qit. Dhe jem ka në mirë deri me tash. Sahiti tregon se cilat simptoma ju shfaqen ati, që e kuptoj se nuk është në regull. Plak shti, gjodhje, në pirje dhurve, isha me një shok të ndajt, të dhe pika i kafe. Edhe që aty e brejta që gjekësi për më dhamë diqka, po ajo kalu se ke, atëherë morën, më qaj djali dhe në spitali. Prej spitalit prapë në punën të. Ndërhyrje të tila asistentimet, bypasset e të tjera kryen gjdo dit në repartin e kardiologjisë invazive. Në dit janë mesatarisht 10-11 operime që realizuan nga doktorët kujdestar. Shefi këti reparti, Daud Gorani, flet për zhvillimin e punës aty. Në këtë shërbim, kryet zakonisht kateterizimi zemrë, të thot diagnostika dhe intervenimet në arterit koronare. Aktualisht punojnë 15 operator, kardiolog invaziv, intervent, dhe po ashtu dhe stafi ndimës, stafi mesëm, do të që në asiston gjatë procedurave. Është një shërbim që punon 24 orë, 365 ditë, do të edhe vikendë dhe shërbimi 24 orë mbulohet nga dy kardiolog invaziv. Të gjitha rastet e sindromes akute koronare, ku do qoftë në Kosovë, orientohen, do thotë në qendrën tonë, dhe problemi zgjedhet këtu. Kove të fundit, a i thotë se ka pasur rritje të rasteve me sulme në zemër, mirë po se vdekshmëria nga to ka rëndukshëm. Vitin e kaluar kemi pas një rekord të cilin asë vetë nuk e kemi paramendu se du të arrim, ka janë realizu 4.100 procedura diagnostike, dhe 2.300 procedura intervente. Vdekshmëria e smundjeve të zemrës ka rënë dukshëm, për shkak se intervenimi do thotë po realizohet këtu, po realizohet me sukses, po ashtu edhe cilësia është rritë shumë dhe kryem raste shumë komplekse, shpesh herë dhe pacienti nëse nuk pranon të operohet, do thotë të bëhet bypass, është fjala për operacionin e zemrës të hapur, atëherë konvertohet me stent. Stentim, apo nëse ekziston një mundësi e vogël, ne e shfrytëzojmë atë, do thotë e stentojmë pacientin në mënyrë që edhe ta zvoglojmë vdekshmërinë, edhe shpenzimet e mjekimit, për arsye se natyrisht në kardiokirurgji shpenzimet janë shumë më të mëdha, qëndrimi i pacientit në spital është më i madh. E problematik për ta aktualisht është vjetërsia e aparaturave që posedojnë. Koha dhëri gjithmonë është i misordhur. Ekspertat janë gjithmonë të misordhur. Por ajo që a neve na mungon pak a shumë është teknologjia. Për arsye se aparatura me cilën ne disponojmë është amortizuar mjaft, është vjetru, është mbi përdor, do thotë kemi te kalu të gjitha ato specifikat të cilat përshkruhen në aspektin teknologjik dhe për shembull aparati të cilin ne konsiderojmë të ri i ka te kalu diku për 7.000 procedura, dhe të thotë karakteristika specifika teknologjike. Po ashtu kemi një aparat tjetër, cili është i vjetër, ka rezolucionin me ramje, po ne këtë teknologji që kemi shfrytëzojmë.
Në kohët fundit kemi marrë një ajvos si donacion që vërtet do të angritë shumë cilësinë e punës tonë, pra që se është një metodë e cila në animon shumë në identifikimin e lezionëve brenda arterive koronare. Si do që të jetë, Gorani thët se brenda këtyre kushteve po të tentojnë të realizojnë procedurat e fundit në mjekësi. Kemi në plan edhe mendoj që shumë shpejt do të realizojnë me qenë se shtetet rrethneshe kanë fillu këtë procedurë, procedurën TAVI, që nënkupton vendosjen e valvulës aortës pa operacion. Do thotë përmes qasjes invazive, vendoset valvula artificiale e cila e zëvendëson valvulën e ngushtuar dhe rregullon qarkullimin transvalvular. Edhe kjo është një metodë shumë e kushtueshme nëse kryhet, do thotë, në sektorin privat, kryesisht në vende jashtë Kosovës, për ne do të ishte një arritje shumë e madhe, pra që se parazohemi me shtetet e zhvilluara dhe është një procedurë që nuk kërkon atë shumë ekspertizë të cilën ne e posedojmë. E përsa i përket listës së pritjes, a i shprehet se në Kosovë nuk është gjendja e keqe përsa i përket ndërhyrjeve të tilla. Por lista e pritjes ekziston gjithkohon në botë. Në tërë botën, madje për një vizitë kardiologjike të cilën të ne ad hoc e përfundon pacienti, në shtetet e zhvilluara pret një vjet. Në Angli, për një vizitë e kardiolog pritet një vit. Në, po ashtu në Gjermani dhe në vendet tjera, për vizitë duhet të bësh termin, duhet të pres me prit me muaj, me vite, ndërsa të ne kryen ato shumë shpejt. Po ashtu edhe për kateterizimin e zemës. Edhe në vendet tjera ka listë pritjes, pa askush nuk e diskuton atë. Të gjithë që janë të vetëdijshëm që, dhe më thonë, urgjensat kryen me njëherë, por rastet tjera presin. Në këtë klinik, pritet që së shpejti të digitalizohet sistemi, pasisoj që pacientët mund të shohen se kur e kanë radhën online. Shikues të dashur, ju falenderoj që shëndruat me neve deri në këto momente, shihemi të dielën tjetër.